Një ndër drejtuesit e Top Channel dhe realizimit të shumë prej spektakleve Ledion Liço ka pohuar gjithë zërat mbi faktin se gjithë suksesi I filmit ka qenë I Luizit dhe famës së tij. Madje Luizi është shprehur se I ka ardhur papritur çdo gjë dhe e faktuar që do e bënte nga Ledion Liço I cili e ka menduar realizimin e filmit së bashku me Lorin pronaren e Top Channel. Ai madje e ka komentuar si një përfitim, PR që ata bën me titullin e filmit duke përdorur dhe shfrytëzuar shprehjen e famshme dhe virale të Luizit kur ishte brenda Big Brother. E dinte se shitja e filmit do të ishte për shkak të Luizit dhe shprehjes së tij virale. Madje ai ka theksuar që ishte momenti dhe shfrytëzuan atë duke realizuar filmin e shumë përfolur. Dihej që Luiz do të ishte kryefjala e filmit pasi gjithë suksesi I përket vetëm atij. Është shumë e qartë që qëllimi ishte të përfitonin rreth famës së tij duke realizuar një projekt që u sillte akoma dhe më shumë të ardhurat televizionit dhe normalisht dhe rrjedhimisht edhe pronarëve dhe drejtuesve të Top Channel. Nuk dihet ende se cila ishte arsyeja e pranimit të Shkodranit në film, por me siguri fitimet kanë qenë të mëdha.